un sacco di giochi rrugën e netë, me ta këte bashkim që e ka bërë Berisha nga halë, se këto nuk më të logaritë, nuk ka edhe dule. Nuk, ata janë kësë sa moshtu dhe dy figura. Pataj, mos folim për një koalicion që njëri është sovranist dhe i djasti thejë kërsa di Berisha, tjetëri është demokristian, tjetëri është i majtë dhe tjetëri është filiogrek. Se ku bashkohen këto ideologikisht, politikisht, unë nuk e di. Po hajde. Dhe, unë mendoj që Rujën i Metës dhe Meta gjithë këtë situatë mund të përdorin favor të vetën. Meta duke i shihur... Dali a i partia dytë, partia e parë opozitarë Meta. Do me thënë, duke i shihur Meta ishte drejt fundit të ti politikë. Mirë po, kjo ishte një mananga qieli që i bëri Komisioni Qëndrori Zgjedhjeve dhe duke e detyruar Berishën të futet në strofkun e Metës. Dhe duke menduar që votat e Metës, votat e Berishës do t'i numëroj Meta, sepse Berisha nuk ka komisioner, kjo e qonë akoma më tepër vartësinë e Berishës nga Meta, a? Pa, diskutim, dhe më të thashë më t'a përdori Meta. Për e këtë një gjënë lidhe me këtë komisionerët, Zotë Hila. Imagino në çfarë demokracia jemi, kur diskutojmë dhe luftojmë një luftë kaq të egër për të përcaktuar komisionerët nga partitë politike. Që këtu ka marrur demokracia. Sepse në botën moderne, që thonë, që përmendet në Amerikë, në Perëndim, sidomos në botën anglosaksone, nuk ka komisionerët e mërum nga partitë. Janë disa vullnetarë që shkojnë aty për të kryer procesin, kur shkojnë këtu, shkojnë as vetëm ku banon, jetë letrën, e ashtu e fut makinë dhe hikën kaq. Përse bëhet kjo luftë e egër komisionerësh partijak, bëhet pikërisht që kush do të vjedhë më shumë. Është fare thjesht. Është fare thjesht, po të kemi ndërgjigje, po nuk ka. Kurse aty bëhet, e kuptoj çfarë luftë bëhet, kush do të përcaktoj komisionerët? Pse? Se kush do të ketë më shumë dorë për të vjedhë, për të futë kakrau vetë. Për çfarë demokratie bëhet fjalë? Asë nuk jemi në demokraci jemi, po demokracia, absolutisht. Ndërko, Zoti Demaliaj, si e shikoni gjendjen e Ramës? Mbretron në Partinë Socialiste, po mbretron edhe, le themi, në shtetë. Dhe mua më duket se vetë fakti që ai po afrohet data e zgjedhjeve, muaj që fillon fushata elektorale, nuk ka shpallur ende kandidatët, ka shpallur në mos gaboj Erjon Belin, atë të Beratit edhe të Fierit, edhe të Mallakastrës. Katër vetë, gjithsej. Tregon siguri kjo, apo mos tregon edhe një lloj pazari që mund të ketë me Berishën edhe me Metën, sepse nuk mund ta mohosh që Ramës i intereson të ketë një Berishë përballë, a? Po, jo, unë nuk e besoj këtë ose nuk e di që mund ta ketë, a ti intereson, ju jeni plotësisht i sakt, kur thu që Ramës i intereson të jetoj sa më gjatë Berisha me Metën fuqi, sepse është muri kumështetët Rama. Por, ajo që është rrezikshme për Shqipërinë, është sepse edhe po të rrëzohen këta dy, do të ketë një vakum. Dhe vakumet janë gjithmonë si edhe situatat të papritura dhe të paparashikuara.